Jemi rikthyer sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë. Jemi në hapësirën e të ftuarit të ditës. Me mua në studio sot është deputeti i Partisë Socialiste zoti Petro Koçi. Përshëndetje, mirëseerdhët në studio zoti Koçi. Do doja ta nisim diskutimin së bashku në lidhje me atë që përbën ende lajmin e ditës, çështjen Beketi. Besoj jeni i njohur, gjykata e arbitrazhit të Bankës Botërore pas vendimit të vitit 2019 me 110 milion euro dëm shpërblim për Beketin ka rrëzuar edhe një ankimim të bërë nga qeveria shqiptare për mosbatimin e këtij vendimi me argumentimin se Beketi është i dënuar në Shqipëri. Por nga ana tjetër kryeministri vazhdon të thotë që veprimet vendimet dhe veprimet e gjykatës arbitrazhit janë pjesë e fushatës. Madje ai thotë se janë iniciuar nga kundërshtarët e tij politik. Do të lexuar mirë. Si e shpjegoni ju këtë histori? Para një nuk ka thënë kështu kryeministri. Si ka thënë? Pra nuk ka thënë që vendimet janë pjesë e fushatës. Iniciuar nga kundërshtarët e tij politik. Jo, mirë, zhurma që bëhet sigurisht është në atmosferë. Pjesë e fushatës kundërshtarëve, po gjithsesi unë mendoj që në këtë rast të gjithë ne duhet të respektojmë vendimet e shtetit tonë. Pra ai shpallur për mashtrim, unë nuk është se i kam lexuar vendimet, më thënë, as këtë vendimin e fundit, po vetëm nëpërmjet lajmeve. Kështu që na duhet të dimë më shumë dhe besoj që shteti do të vazhdoj të respektoj vendimet e veta. Pra, do shfrytëzoj çdo instrument dhe hapësirë ligjore në mënyrë që e drejta të shkojnë në vend. Kështu që le të shikojmë çfarë hapa të mëtejshëm do marri, po themi, përfaqësimi i shtetit shqiptar. Ajo që dihet është këto para duhen paguar nga qeveria shqiptare tashmë, duke qenë se është rrëzuar ankimimi i bërë nga qeveria shqiptare në arbitrazh të Bankës Botërore dhe këto para i bie të paguhen nga taksa paguesit shqiptar. Sa e drejtë është kjo? Nëse do paguhen, po e kam fjalën këtu po, që se mund të mos paguhen në momentin që fitohet një gjyq? Jo, dhe njëherë se nuk besoj se ndërtohet pyetja kështu. Pra, gjithmonë është fjala që duhen parë çfarë hapesh dhe hapësirash ligjore do ndiqen që të vim të kjo që thoni juve, nëse rezulton kështu. Kështu që thash, ne deri tani duhet të respektojmë edhe për të qenë domon fair me veten, me vendin, që të mbajmë atë flamurin e interesit ton shtetëror. Ok, kuptoj. Dakor, ju ndoshta nuk keni shumë informacion në lidhje me këtë çështje dhe besoni që do të ndiqen të tjerë hapa ligjor për te këtij vendimi që është marrë. Ky është një vendim, është një nga shkallët. E kuptoj. Mirë, do doja të flisnim pak për zgjedhjet e 14 majit, zoti Koçi, partitë politike me gjitha problemet që mund të kenë edhe brenda llojit, duket se janë gati tani për të zbritur në fush betejën e zgjedhjeve vendore të 14 majit. Ka patur disa risi në listat për këshillat bashkiak të socialistëve. Nga ana tjetër kemi këtë situatë në Partinë Demokratike, kemi dy kandidatë në disa qarqe, kemi një në disa të tjera. Sa të qetë ndjeheni ju në prag të zgjedhjeve të 14 majit, se s'ka mbetur edhe shumë kohë? Më të qetë se çdo herë tjetër, sepse mendoj që këto zgjedhje janë gati si në 2019. Pse e thoni këto? Pa kundërshtar të vërtet, pra ne do kemi kundërshtar de jure, po jo kundërshtar de facto, në këtë kuptim. Që do të thotë, në i farë mënyrë, rezultati zgjedhjeve është i parë shkruar nga leximi i gjithë procesit politik të deri tanishëm. Unë e kam thënë dhe herë tjetër që janë dy faktorë që e ndikojnë këtë lloj situate. Përtej analizave performancës pushtetit vendor, krahasimeve përkatëse, kur ka qenë PD-ja në pushtetin vendor. Unë mendoj janë dy faktorë politik të rëndësishëm. E para është braktisja që PD-ja i bëri zgjedhjeve të 2019-s, që do më ne kompromenton shumë atë, jo vetëm në planin moral, po dhe në planin praktik, sepse
ka shumë të vështirë tani që të promovoj projekte dhe programe nga, si më thonë, nga hiçi. Ndërkohë Partia Socialiste e bazon fushatën e vetë në arritjet e këtyre, jo vetëm 4 viteve, më dofta edhe 8 viteve të fundit, i ndaj 8 vitet e fundit për shkak të reformës teritoriale në 2015-ën, sepse mendoj nga 2015-a dhe ka filluar, po themi, një epokë e re në qeverisjen vendore, e cila përkon me ndarjen teritoriale, pra me një lloj tjetër mënyre vizioni, perceptimi dhe gjykimi të gjitha problemeve vendore, nga një pushtet i cili është i detyruar të këndvështrojë më gjerë, se sa deri në 15-ën, po dhe për shkakun se përgjithsisht ky pushtet nga ai moment ka qenë i administruar nga Partia Socialiste dhe nga 19-a thuajse totalisht. Kështu që e kemi këtë avantazh. Pra, kjo braktisje jo vetëm thash ndikon në planin moral pra me qytetarët, sepse është një lloj, po themi, pabesie në raport me angazhimin solemn që marrin partitë politike kur formohen, kur prezantojnë programet, kur nënshkruajnë kontrata publike, qoftë kur vjen në parlament apo dhe po themi në kontratën verbale me njerëzit. E dyta është shpallja non grata e Sali Berishës. Sepse ajo solli një sër zhvillimesh, domthonë nëse duhet kapur për brirësh problematika në PD është kjo. Pra shpallja e Sali Berishës. Po u gjet mekanizmi pra për të qenë pjesë e këtyre zgjedhjeve. Po jo, nuk është, po them, situata në PD është për shkak të kësaj. E kuptoj. Pra, ndarja në dy copa, apo në tre copa. Po pavarësisht kësaj, them unë, u gjet mekanizmi që të jetë pjesë e këtyre zgjedhjeve gjithsesi. Po punë e madhe, çon si ka kjo? Hyrja apo syrë në zgjedhje pjesa e Berishës. Për mua ata një lloj performojnë si bashkë, si veçmas. Domethënë, Sali Berisha, shpallja non grata, e kompromenton të gjithë opozitën, qoftë për faktin që edhe ai është pjesë e një koalicioni formal, tjetër gjë se s'është si subjekt de jure, por si subjekt de facto në martesën elektorale me Ilir Metën, por dhe për shkak se edhe pjesa tjetër e opozitës, pra faktori Ali Beja ose Lul Basha, le ta quajnë njerëzit siç e perceptojnë, nuk e ka patur fuqin që këti loj, po themi, faktori dhe kësaj loj situatet t'i vërë emrin e vërtet. Edhe bënat lojen, po themi, me dy sjellje, me dy fytyra. Jo po jemi bashkë dhe në ca vënde do mbështesim kandidatet e primare, që janë kandidatet e Sali Berishës, në ca vënde ku ndjen ndofta më të fort, kanë vënë kandidatet e vetë. Po kjo nuk ndryshon shumë. Ju e ndjeni veten avantazh gjithsesi në raport me këtë situatë që ekziston brenda Partisë Demokratike. Të gjitha faktorët po ti llogarisësh e nxjerrin Partinë Socialiste me avantazh të qartë. Patër pse ju në këtë zgjedhje keni vendosur të sillni risi? Përveç emrave të përvetshëm që janë pjesë e listave në këshillat bashkiake, ka edhe 16 prurje të reja për kandidat direkt për bashkitë direkte. Pra të gjitha këto risi, e gjithë kjo punë që është bërë nga ana e socialistëve, pse është bërë kur ju jeni të sigurt në fitore? Çdo mandat ka një lloj bilanci, pa tjetër, edhe në përputhje me bilancin, edhe me zhvillimet politike, edhe brenda PS-s, po dhe në raport me publikun, merren vendimet përkatëse. Kështu që unë nuk mendoj se domthon ka zhvillime të tilla që mund të konsiderohen si risira apo themi dominuese. Kështu që natyrisht te ekipet e këshillave bashkiak, kjo është automatike. Pse është automatike? Sepse ne pavarësisht se në këshilla ka patur përfaqësues të partive të tjera politike, pra nuk është se kanë qenë vetëm me një ngjyrë. Gjithsesi shumica kanë qenë të dominuara nga Partia Socialiste. Dhe kur them shumica, jo 50% plus një, po shumë e shumë më tepër. Që do të thotë ti je detyruar tani përballë një
një gare dhe një realiteti ku do ketë shumë formacione që do bëjnë gare dhe ata duke patur në lista shumë individ, kuptohet që do pickojnë elektorat. Kështu që bën një llogari ndryshe në raport me 19. Pra, vetëm te kjo pjesë ne mund themi që është një risi absolute. Pjesa tjetër është që çdo këshilltar i cili në mandatin e fundit ka qenë besnik i votës së popullit edhe i disiplinës partijake, pra ka marrë pjesë në mbledhje rregullisht e tjerë e tjerë, kuptohet që edhe që kanë integritet, ata do jenë sërish në listat e këshillave. Jo, i kisha fjalën që ndërkohë një pjesë tjetër zëvendësohet automatikisht. Në raport me atë që ju thatë se ndiheni të qetë, le të themi, mund ta përdor këtë fjalë, jeni të qetë në këtë zgjedhje, jeni të sigurt. Jemi të qetë, po jemi gjithmonë jeni të sigurt përfitoren tuaj. Në gjendje pune aktive. Në gjendje pune dhe gatishmërie. Si jemi në gjumë. Atëherë ndaj bëni edhe premtimet, premtimet që bën kryeministri duke shkelur kodin zgjedhor janë pjesë e së gjithës. Bonuset për pensionistët, rritja e pagave, në shkeljet kodit zgjedhor. Një kod i cili është votuar me 84 vota dhe ai e konsideron kinezëri. Duhet lexuar mirë kodin, them unë. Nuk është shkelje, thonë ju. Ka institucione që mund të flasin në emër të kodit. Unë kuptoj profilin opozitar të televizionit tuaj, jo, por nuk është nuk ka lidhje me profilin opozitar, kjo është një pyetje që e bëjnë të gjithë qytetarët. Pse ky premtim thon ata? Vjen jo, po, para zgjedhjeve. Ju pyetjen e bët mbi një konkluzion, nuk është se bëhet. Që nuk vjen nga unë, po vjen nga konstitucionalist, ju asiguroj këtë, po, pra, se unë nuk jam juriste dhe bazohem tek fjala e profesionistëve. Ata thonë që kemi të bëjmë me një shkelje të kodit zgjedhor. Në gjykimin e disa konstitucionalistëve. Po mirë, mund ta riformulojmë, nuk përbën problem. Sipas konstitucionalistëve. Por unë mendoj që këtu s'ka thyrje të kodit zgjedhor, dhe pjesa që mendoj unë, ndoshta i referoni edhe ju personalisht kodit, ka lidhje me zgjedhjet politike dhe jo me ato administrative. Dhe pjesa e kodit e cila lidhet me zgjedhjet administrative, e hedh kamerën e vështrimit edhe të ligjit mbi performancën e pushtetit vendor në fushatën zgjedhore. Jo, unë e kisha këtu po jo vendimeve të qeverisë. Ju nevojiten juve në kushtet kur thoni se jemi të qetë, ju nevojiten të tilla premtime kjo, të bëra. Kjo tregon që s'ka lidhje me fushatën. Përpara vetëm pak para zgjedhjeve. Po mirë, fushata zyrtarisht s'ka nisur, po ne e dim që në Shqipëri gjithmonë nis fushata. Ju të gjithë jeni në krye të detyrës apo jo? Në terren jeni. Po diskutim. Dhe qeveria është në krye të detyrës. Po, dhe të gjitha partitë janë në krye të detyrës. Në përputhje me kapacitetet financiare në rritje, edhe shpall vendime apo merë masa që rrisin dimensionin social të qeverisjes. Kush është për ju qarku, le të themi, më i fort? Atje ku ndoshta ju keni një farë, i trëmbeni, le të themi, kundërshtarit. I fort. Në kuptimin e votave e kundërshtarit. Kundërshtarit. Se dëgjua deri në fund. Pra, kush është për ju qarku më i fort, ku ju ndoshta i trëmbeni kundërshtarit ose kundërshtarve, ose mund të ketë disa? Tani i trëmbemi, nuk është se sërish është termi i dur, po mendoj që ka sfida cilat janë më pikante, janë më delikate dhe ta zëmë si që është rasti i Shkodrës që gjasat janë që ne ta fitojmë, po që do të thotë se duhet një angazhim ku fjala maksimale është më poshtë se sa ajo që nevojitet. Ne kuptoj, po Tirana? Tirana, mendoj, është një rezultat i paracaktuar. Ne kemi një kandidat i cili është një model i qeverisjes vendore, pra një model në kuptimin që e ndjekin të tjerët, çdo kush ka modelin e vet. Po një model që e ndjekin të tjerët, jo vetëm në Shqipëri, po ndoshta edhe më gjerë. Zoti Veliaj i ka dhënë Tiranës gjatë mandatit vet një rëndësi edhe ndërkombëtare. Do marrëdhënie ndërkombëtare të Tiranës si bashki janë intensifikuar në një përmas gati të pabesueshme krahasuar me më parë.
Ndërkohë, realitetet qeverisë janë vërtet impresionuese. Këtu nuk kam parasysh vetëm infrastrukturën e cila sigurisht akoma nuk është e përfunduar, por sidomos në aspektin social, në qofse marrim parasysh çerdhet, kopshtet, shkollat që lidhen me të ardhmen e banorëve të Tiranës, pra që janë fëmijët e tyre, besoj çdo nën e di që domthonë nëse ka një mundësi që të zgjedhësh, është gjithmonë të zgjedhësh një çerdhe ajo që quhet publike ose shtetërore. Pra kushtet janë bërë në standarde europiane, qoftë në çerdhe, qoftë në kopshte, shkollat besoj janë më të mirat, mund të kemi shkolla në Tiranë, cilat nuk krahasohen ndoshta edhe me shkolla jashtë territorit. Trafiku dhe transporti ndër qytetas, ndërkohë, duket se si pas sigurisht, kandidatit ajo është një sfid, një primareve Këlliçi, nuk më është vete, sepse Tirana shtohet çdo vit me 25, ndoshta dhe më shumë mijë banor. Pa tjetër që ka nevoj për ndërryrje, ne ndërkohë trashgojmë një infrastruktur shumë të dobët edhe të varfër parkimi në Tiranë, sepse gjithë godinat e vjetra janë pa parkingje në katet e nëndeshme, ose s'kan katet e nëndeshme fare. Sigurisht çdo gjë që ndërtohet aktualisht është me standarde të tjera, jo vetëm për sa i përket politikave për energjinë e tjera, por sidomos për sa i përket parkimit, pra strehimit makinave, se sot thjesht në Tiranë, nëse je një familje që ke nevojë për një hapësirë 1+1, të duhet edhe një tjetër, kuptimin edhe financiar të fjalës, për makinën, që pose don. Kështu që gjërat kanë ndryshuar, sigurisht që Velia, edhe kur e ka filluar atë politikën për të krijuar më shumë hapësirë për bicikletat, ka bërë revolucion, do të thoja unë, në Tiranë, po që kjo është një kulturë e cila do akoma vite që të konsolidohet, në mënyrë që njerëzit përdorin më pak makinën në raport me bicikletën. Ndërkohë, Këlliçi ka premtuar transport falas. Këlliçi ka premtuar Luk Floriri dhe çdo gjë. Kur vjen nga Hiçi mund të premtosh gjithçka, ndoshta edhe mund të bëhet falas dhe transporti deri në Hënë, por gjërat bëhen me llogari, duan lapsin e ekonomisit dhe të financierit. Transporti publik kushton, ne e kemi bërë për studentët falas. Për pjesën tjetër është më shumë i lirë transporti publik. E rëndësishme është që ky transport publik është rritur ndër vite, edhe gjatë këtyre viteve, dhe po vazhdon të modernizohet. Për te incidenteve që mund t'jen pjesë e pyetjeve të gazetarëve. Në fakt, unë drejtani ju përmenda emrat të përveçëm, edhe ndoshta edhe u morëm me qarqe në veçanti në këto zgjedhje, por përball ju do të keni në këto zgjedhje një koalicion që thonë se është i fuqishëm, që thonë se do të cilë ndryshimin, koalicioni bashkë fitojmë. Thonë kusht të tjerët apo ata vetë? Thonë ata vetë. Ata vetë, ata vetë. Po si do thonë ata që jemi të dobët? Ata thonë që do të cilë ndryshimin, këj koalicion. Bashkë fitojmë. Sa i trëmbe një fuqisë së këti koalicioni? Kjo bashkë fitojmë më kujtonë zgjedhjet e nëntorit 96, kur slogani i kësaj opozite, që atër ishte në pushtet, ishte me ne fitojnë të gjithë. Sepse ishte mbështetur fushata tek skemat piramidale. Edhe vetë premtimet, për shembull, kjo që thoni ju, lidhur me të idenë e transportit falas, që kështu mund duket shumë e bukur. Nuk e them unë, e thot Belind Këlliçi, ju lutem. Po pra, jo, që e thatë ju si pyetje. Është vërtet, domethënë, është tamam të kandidosh për skem piramidale. Sepse thash, gjërat duan llogari. Ai thotë që është i realizueshëm përmes taksave që duhet lësh çdo gjë tjetër dhe të bëj vetëm transportin falas. Edhe pastaj ku ishim edhe ku vemi. Ky koalicion që thoni ju është koalicioni më i përshtatshëm për të fituar Partia Socialiste. E kuptoj. Është fantastik që zgjedhet të fitojë Partia Socialiste.
sepse ata përfaqësojnë jo ndryshimin, por përfaqësojnë prapa kthimin. Dhe njerëzit nuk votojnë prapa kthimin, do votojnë ecjen përpara. Kështu që Partia Socialiste në Tiranë dhe kudo përfaqëson vërtet ndryshimin që kërkojnë njerëzit. Sepse ata besojnë tek ajo që është ndryshuar në këto vite dhe tek ajo që për cilën angazhohet Partia Socialiste. Kështu që unë jam dakord me atë, njerëzit do votojnë ndryshimin, Partinë Socialiste, fuqinë e ndryshimit që është Partia Socialiste. Nuk mund të votojnë fuqinë e prapakthimit. Pse nuk keni kujdesur, zoti Koçi, që në këto zgjedhje të marrin pjesë në votime edhe emigrantët nga vendet ku punojnë dhe jetojnë? Deri tani kjo çështje më shumë është diskutuar për zgjedhjet e përgjithshme parlamentare. Sepse praktikisht emigrantët, të pakën pjesa që ka marrë leje qëndrimi ose është legalizuar aty ku është, ajo merr pjesë në zgjedhjet vendore përgjithsisht, nuk i di në çdo rast në çdo vend, zgjedhjet vendore të bashkive ku ata banojnë aktualisht. Dhe unë shpresoj që të pakën për zgjedhjet politike të ardhshme ne të kemi vërtet një ndryshim në kodin zgjedhor dhe garanci praktike që ta kemi funksionale ministrinë e diasporës. Edhe ata të votojnë. Po punoni në këtë drejtim? Të votojnë. Ka një komision që është i reformës zgjedhore, punohet me KQZ-n, di që punojnë natyrisht dhe tjera dhe institucione qeveritare, le të shojmë, ai duhet jetë një produkt me natyrë konsensuale. E kuptoj. Fushata. Sepse çdo vendimarrje e cila nuk do rezultonte e pranueshme nga një palë, nuk do të pranojnë nga pala tjetër, do të krijonte kaos. Sherrin e përhershëm pas zgjedhor që këtu zgjedhet u vollën aty. Dhe që është bërë kështu si normale tani, të ndodhë. Po është bërë kështu, domethënë kur humbet zgjedhjet, duhet të jesh krenar që ta të thuash që zgjedhjet janë vjedhur. Fushata e socialistëve, si do të zhvillohet për këto zgjedhje, si është menduar? Do të jetë një po vazhdon se në farë mënyrë fushata po bëhet. Do të jetë një fushatë qytetare me njerëzit, me problematikat e tyre, me angazhime konkrete, me kontaktin mundësisht der më der. Ne kemi një makineri organizative elektorale perfekte. Që edhe kundërshtari kur e sulmon në fakt i bën reklam, duke filluar që nga platforma aktivisti dhe deri tek patronazhisti, i cili s'është asgjë tjetër. Aktivisti është dërguar në SPAK. Po le të qohet në SPAK. Nëse patronazhisti nuk shkel në një ligj, s'ka pse të trëmbet. As partia, as patronazhisti. Patronazhisti është një antar i ekipit elektoral të Partisë Socialiste, që merë për sipër skanimin e një pjesë të listës zgjedhore që të përcaktoj pak a shumë me kë është, me që parti është Petro Koçi, me që parti është Ola apo dikush tjetër, dhe që punon, sidomos me një pjesë e cila mund tjetë e lëkundur, për ta bindur që të vi. Në Partinë Socialiste, elektorati grillet, themi. Punon me elektorati grillet, patronazhiste. Me disa kategori. Pra është elektorati sigurt, pra tradicional. Ka elektorat socialist që mund të ketë një lloj problematike të caktuar, që do një punë më të veçantë. Shumë unë do përpiqem që gjithë këtë kategori në kombinat ta telefonoj emër për emër dhe po pres listën. Pra do jem patronazhisti besoj i 2000 vetëve. Më çoni në SPAK kur të doni. Ka dhe një kategori tjetër pastaj që vim tek ai elektorat i thoni ju gri. Pa. Pra që nga njerë voton majtas, nga njerë djathas, ose voton për PS-n, ose për PD-n, nga njerë kjo majtas, djathas është një ndarje koti, themu, e cila do një punë më specifike dhe duhet që ta shqyrtosh me shumë kujdes për të parë, se, po themi, cila pjesë e kësaj fashe është e mundshme për të votuar për Partinë Socialiste, mund të kenë një problem, po themi, të një natyre që nuk beson,
Bie fjallë, ka njerëz, për shumë, që i gënjen palati, e thot që shikotot, se nuk do të japin ato shpit premtuara nga vendimi qeveris, pasi u prishën ato të vjetrat nga tërmeti, e tjere, tjere. Të cilat duan një shpjegim më real edhe me dokument në dorë që ti thuash, ky vendim është në fuqi. Pra nuk ka nevoj që të besosh as Belind Këllicin, as transportin falas të thashe themeve dhe të gënjeshtrave. Në kuptoj. Besoni tek drejtësia e pavarur në vëndin ton, Zoti Koçi? Unë besoj të pavarësia drejtësisë. Në përgjithësi, pra është ajo tek e cila ne duhet besojmë. Drejtësia ka bërë hapa për para, pa diskutim. Nuk ka shqiptar që nuk e shef që më në fund, ne kemi në bangon e drejtësis figura të cilat përfaqësojnë nivellet larta politike apo nivellet larta të administratës shtetërore, gjithë që nuk ndodhte deri dje. Dje ka ndodhur vetëm me njëta gjë, me urdhër të Sali Berishës u Burgos Fatos Nanua. Pra, urdhërua prokurorit të Burgos të Fatosit. Dhe pastaj i mori pa fajsim. Po, Zotit Tahiri, me urdhër të kujt u Burgos? Po, hetimet për Zotin Ahmetaj, me urdhër të kujt nisën? Unë nuk besoj se ka patur gisht për hap Sali Berisha. Besoj se janë vendime të cilat janë marrë nga... Shiko, politika ka patur presion për të dyja rastet që thoni ju, do më thonë edhe për shumë rastet tjera. Opozita përgjithsisht kur flet për emra të caktuar, që janë të palës socialiste, flet si kur është hetuse, prokurore dhe gjykatëse, dhe jep vendimin final. E thot, filani duhet kishte përfunduar në burg, e tjere, tjere. Natyrisht, kjo ka bërë një lloj presioni mbi drejtësinë, po unë nuk besoj se vendimet janë marrë për shkak të këtij presioni. Si komentoni zhvillimet që lidhen me Ahmetajn, a Zoti Koçi, me që e përmendëm? Si ndikojnë këto në të përgjithshme në Partisë Socialiste, duke qenë se Ahmetaj ka qenë një figurë e rëndësishme e Partisë Socialiste, i cili ka prodhuar goxha vota ndër vite apo jo, në disa zgjedhje. Shikoj, njerëzisht unë jam solidar me këtë që është pjesë e politikës dhe që mund bëhet dhe një objekt i drejtësisë. Bilem, kam bërë një debat para ca kohësh për rastin Berisha. I thash, unë vërtet mendoj që armiku ose kryearmiku i demokracisë në vend, por edhe i Partisë Socialiste, se është vetë shpallur, nuk është puna se kemi caktuar. Ka qenë dhe mbetet Sali Berisha, por nuk mund ta pranoj kur, për shkakun që ai në një demonstrim publik të goditet me grusht nga një element i caktuar. Absolutisht jo. E dënoni ta të veprim. Dhe, pra, kur vjen te ana njerëzore, nuk është se më pëlqen që dikush të ri me pranga nduar. Absolutisht, asë njerën. Po këto janë gjëra që vendosë, dhe më hanë, politika është e detyruar që të mbështesë drejtësinë. Kështu që, edhe për rastin që pyesni ju, ne duhet presim çfarë do bëj drejtësia, pra, le të shohim çfarë do ndodhi. Deri tani janë vetëm hetime, le të shohim çfarë. Edhe një pyetje kam, sepse koha ka fluturuar, po, kam edhe një pyetje sa i përket institucioneve të ndryshme ndërkombëtare që bëjnë vlerësime për sa i përket situatës së korrupsionit në Shqipëri. Më kujtuar raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit që thotë se ka korrupsion në çdo degë të qeverisjes. Më kujtuar një raport i Transparency International që flet gjithashtu për korrupsionin prezent në vendin tonë. Këto raporte që nuk janë vendase, janë vlerësime ndërkombëtare. Çfarë mesazhi na japin ne? A duhet të na ndërgjegjësojnë, a duhet të jenë një kampanë alarmi? Në rastin e Departamentit të Shtetit, njëherë ky është një raport realist. Pra, nuk është ndonjë organizatë diku që ndofta edhe nxitet nga palë ndërluftuese, më thonjza, në Shqipëri. Kështu që kjo çështje është patjetër një shqetësim edhe është prioritet i politikës dhe i qeverisë. Sepse po të lexosh raportin, domon sepse ata i thon government jo vetëm qeverisë, i thon dhe qeverisjes, dhe ju me drejt përmendët fjalën qeverisje që do të thotë edhe administrata,
e cila ka status në punë si etjere tjere, është pjesë e këti gjukimi. Pra që do të thotë duhet ashpërsuar dhe duhet mbështetur, po themi, dënimi i çdo rasti korrupsioni në Shqipëri. Jo vetëm nivele politike, po dhe në shdo nivele tjetër. Po, është i këmban alarme se jeni kaq vite në pushtet dhe pra flitet për prezencë të kaq të madhe të korrupsionit në çdo degë të qeverisjes. Shiko, sigurisht që dhe vendimet që meren në, po themi, në qeverisje, kanë dhe ato pa tjetër dimensionin e drejtësis, edhe të respektit të kritereve, përveç se profesionale dhe morale, të personave apo fenomeneve që po themi, shqyrtohen. Por ama, vullën e vërtet, gjithmonë e vë drejtësia. Pra, është drejtësia ajo që, dhe unë shpresoj, dhe provat janë deri tani, që gjërat janë duke ecur në drejtimin e dur. Tani, nëse më pyet mua, unë jam i pa kënaqur, unë dua më shumë produkt konkret, në të gjitha nivellet, pa dyshim, sepse mendoj që korrupsioni në Shqipëri nuk është vetëm fenomen politik, është dhe fenomen social, është dhe fenomen kulturor. Kështu që, pra, ne kemi shumë njerëz të cilët bërtasin kundër korrupsionit dhe vetë janë të krye korruptuar. Pra, ky është një problem i madh në Shqipëri. Pra, një lloj shoqërie që shpeshherë pranon korrupsionin, i duket më i zoti ai që është i korruptuar dhe jo tjetri që mund të jetë më i ndershëm. Kështu që patjetër ka nevojë për më shumë energji sociale dhe politike që të ushtrohen në eliminimin e korrupsionit. Por përgjegjësinë kryesore e ka drejtësia. Në momentin që ne do kemi gjithnjë më shumë ndëshkime të personave, sidomos të atyre që janë me imunitet publik, jo vetëm imunitet ligjor, por imunitet publik, atëherë patjetër do kemi rezultat. Por ka një gjë që për mua është defekti i drejtësisë së deritanishme. Çfarë? Është fakti që, okay, po dënohen politikanë, por nuk po shoh dënim oligarkësh. Për mua duhet të ketë dënim oligarkësh. Po pati dënim oligarkësh, kam përshtypjen do ketë efekt më të madh se sa të dënimi i politikanë. E kuptoj. Ju falenderoj që ishit me mua në studio. Është gjithmonë kënaqësi të bashkëbisedoj me ju, zoti Koçi. Faleminderit. Shkojmë në një hapësirë publicitare, kthehemi sërish pas pak sepse hapësira e të ftuarit të ditës vazhdon.